Skema kriminale blerjes votës nga alianca Rama Doshi Rakipi ka përfshirë çdo qytet, çdo fshat, çdo lagje në gjithë vendin. Njësoj si kudo tjetër në Shqipëri, në Bashkinë e Rrogozhinës, u zbatua skema e blerjes së votave përmes njerëzve kyç në administratën shtetërore dhe krimit organizuar. Tre javë para ditës së zgjedhjeve, Partia Demokratike ka kazuar në SPAK të gjithë personat kryesor të përfshirë në skemën e blerjes së votave. Përveç blerjes së votës ditën e zgjedhjeve në Rrogozhinë, patën dhe një incident tjetër, regjistrimin dhe aktin kriminal të pengimit të votimit nga njerëz të lidhur me Partinë Socialiste. Kundër këtyre, dhe një ushtrie të tërë nën punësish që shpërndanin para, shpërndanin ushqime dhe favore tjera, që mblidhnin kartat e identitetit për të mos lejuar votimin e mbështetësve të opozitës, Partia Demokratike ka bërë 5 kallëzime penale në prokurorinë e posaçme antikorrupsion deri në datën 25 prill. Megjithse pati 3 javë në dispozicion, SPAK heshti, duke lejuar mercenarët e aleancës Rama Doshi Rakipi të zbatojnë skemën kriminale të blerjes së votave. Sot, ne po vëmë në dieni të opinionit publik se cilët janë personat e përfshirë në masakrën elektorale të 25 prillit në Bashkinë e Rrogozhinës, duke përfshirë të 5 kallëzimet e dorëzuara në SPAK përpara dhe në ditën e zgjedhjeve. Këshilli bashkiak, që e ka plotësisht nën kontroll, regjimi Rama Doshi Rakipi kanë ndryshuar kategorinë e dëmit të shkaktuar nga tërmeti për plot 1700 familje, duke janë shtuar dhe një pjesë tjetër që nuk ekzistonte në asnjë kategorizim, edhe 961 familje që nuk ishin kategorizuar si familje të dëmtuara nga tërmeti.